Dy ditë më parë, SPAK finalizoi arrestimet e para në drejtësi. Prokuroria e posaçme akuzon gjyqtaren e apelit në Korçë, Mimoza Margjeka, se ka marrë një shumë prej 6.000 euro për të liruar Orion Balilin, një trafikant klandestinësh. Por avokati i gjyqtares, Ilia Ilia, hodhi dyshime mbi hetimet e prokurorisë. Si pas ti, ekziston një përgjim që nuk është transkriptuar, ku tregohet se është implikuar edhe një gjyqtar tjetër në këtë çështje. Ndërkohë, u del, u thot personi interesuar që takova avokatin e individit tjetër, se janë dy persona që kanë bërë kërkesë për zonësi masë sigurimit, dhe më tha që ka marruar punë me 7500 euro me kryetarin e gjykatës, që nuk kupton kryetarin e trupit gjykuese. Në këtë rast, as ndaj asaj avokate, as ndaj kryetarit gjykatës nuk ka procedim të regjistruar, megjithëse ky individ siç shprehet me zotin e hotelit në rastin konkret. Pra, sipas Iliajt, prokuroria ka vepruar me dy standarde dhe se hetimet janë kryer në mënyrë selektive. Pse s'u ndërhyj në rastin konkret? Pse është qëllimi autorizimit dhe i vëzhgimit sekret për të realizuar dhe i përgjimit për të realizuar flagrancën? Kur ka ndodhur? Morën vendimin SPAK për të penalizuar Moza Margjekën dhe të shoqin, se i shoqin mahet për të penalizuar Moza Margjekën, se s'ka si provë tjetër, po vetë goditja është bërë selektive në rastin konkret. Ndërkohë këtë të shtu në orën 10, Mimoza Margjeka pritet të dalë para togave të zeza për të njohur me masën e sigurisë.